Ngjarje e rëndë në Vlorë, bie nga kati i tretë i pallatit humbi jetën 51 vjeçari. Një 51 vjeçar ka ndëruar jetë në Vlorë pasi është rrëzuar nga një pallat në lagjen kushtrimit të qytetit bregdetar. Ende janë të paqarta rrethanat e ngjarjes, por policia bën me dije se rrëzimi i viktimës nga kati i tretë ishte aksidental. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Vlorë referuan materialet në prokurori, pasi dyshohet se në lagjen kushtrim është rrëzuar aksidentalisht nga kati i tretë i banesës dhe si pasojë ka humbur jetën shtetasi ID 51 vjeç, njofton policia. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.